Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Falenderimi takon Allahut Azza ve Gjell, atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton, Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, me lejen Allahut Azza wa Jall e kujtojmë një prej rasteve të ralla, një prej ndodhive interesante të një njeriu për të cilin hadithin e transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi nga Aisheja radiallahu anha, e cila tha, i dërgoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam disa njerëz në një ekspedit ku e caktoj një njeri prej tyre në mesin e tyre që tjetë si pris i atyre, si udhëheqës i atyre, dhe unisën ata udhëtuan mirë po nga ky njeri e pon një gjë jo të zakonshme. Ky ishte ai i cili i udhëhiqte, ky ishte ai i cili u afalte namazin atyre. Mirë po, në namazin e ti, ky njeri e bante një gjë pak më ndryshe, të cilën ata nuk e kishin parë, të cilën ata nuk e kishin dëgjuar. Kur u kthyen, i treguan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Than, ja Rasul Allah, ky njeri i cili ishte me neve dhe na falte namazin ton, pas gjdo sure, në gjdo rekat, e lexon të suratul ikhlas, kul huallahu ahad, në gjdo rekat, surën Fatiha dhe një sure. Pastaj në fund, kul huallahu ahad. Në rekatin e dytë, Fatiha një sure, për sëri në fund, kul huallahu ahad. Në namazin tjetër, Fatiha një sure, kul huallahu ahad. Në gjdo rekat, në fund të rekatit, e lexon të surën ikhlas, kul huallahu ahad. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, shkoni edhe bani pyetje pse e ka vepruar një gjë të tillë. Pse e ka lexuar në çdo fund të çdo rekati surën Ikhlas. Atëherë shkuan dhe i ban pyetje dhe i than, pse ti çdo rekat në fund të rekatit e lexon surën Ikhlas? U përgjit njeriu duke than, li enneha sifatur rahman, e lexoj atë gjdo her, nga se ajo e përshkruan, ajo flet për Allahun Azza wa Jall. Ajo sure flet për Allahun, po a nuk ka sure tjera që flasin për Allahun, po gjitha suret flasin për Allahun, mirë po sureja Ikhlas flet vetëm për Allahun, pahi në tema tjera, ndërsa në sure tjera flitet për Allahun, flitet për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për melajket, për pejgamberët, historitë të ndryshme, halali dhe harami, e kështu me radhë, ndërsa në këtë sure nuk ka asgjë tjetër përveç se flitet për Allahun azza wa jall. Kul huwallahu ahad, thuaj Allahu është një. Allahu samed, Allahu nuk ka nevoj për asgjë. Lem jelid, walem julad. Allahu azza wa jall nuk ka lind nga dikush, dhe Allahu azza wa jall nuk e ka lind askënd. Walem yekullahu kufuwan ahad. Dhe Allahu azza wa jall nuk i përngjan asgjë. Kjo sure flet për Allahun, tha, e lexoj këtë sure në çdo rekat, nga se flet për Allahun dhe e dua shumë. E dua shumë këtë sure. Atëherë u kthyen dhe i treguan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam arsyen dhe shkakun e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, njoftojeni atë, tregoni atij se edhe Allahu e do atë. Ai i cili e do Allahun, ai cili e do fjalën Allahut Azza wa Jall, edhe Allahu e do atë. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të nabam për atyre që e duam Allahun, e duam Muhammedin sallallahu alaihi sallam,
eduam fialen Allahu dhe eduam çdo gjë që e don Allahu. Lusim Allahun azza wa jall, Allahu në xhennetin e tij të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.